Shpëtoni një herë e mirë nga puçrat brenda natës. Ja receta. Kuba akulli. Mbështjellni kubat e akullit me një leckë të pastër dhe fërkojeni mbi puçur për 2 apo 3 minuta. Temperaturat e vogla i zvogëlojnë poret e lëkurës duke e bërë të vështirë për to mbushjen e tyre. Pasta e dhëmbëve. Pasta e dhëmbëve e than lëkurën rrjedhimisht e zvogëlon nëntjen dhe pezmatimin. Preferohet të përdorni pastë të bardhë të dhëmbëve pasi që ato me ngjyrë përmbajnë kimikate të dëmshme, të cilat e dëmtojnë lëkurën. Të bardhat e vezës. E bardha e vezës e largon ujin nga ndyrstirat nga poret, të cilat janë shkaktarët kryesor të puçrave. Proteina gjithashtu ndihmon në zvogëlimin e puçrave të papritur si edhe heqjen e pikave të zeza në hund me rënjë. Limoni, acidi citrik dhe vitamina C me të cilat është i pasur. Lëngu i limonit ndihmon në vrasjen e baktereve në puçra dhe shërojnë zonën ku gjenden ato. Sidoqoftë, lëngu i limonit duhet të jetë i freskët.